apo më tregon kur e ke provu puthjen e parë, puthjen e vërtetë, se si puthjet fëmijë që shijon mes veti, a e marrin mend? E marrin mend, normal që e marrin mend. Uhu, hit se kumë se pri tani. A prej asaj, po tash duhet më kthy pak në rrosë, se... Puthjen e parë nuk e kom përjetu krejt herët. Kom qenë në vit parë në gjimnaz, po nuk i kom pas 18, po i kom pas 17, gati tu i bot 18, se kom hi pak ma herët në shkollë. Kështu që kom qenë 17 vjeqare, gati 18. Pas ke qenë bërgje e madhe me majtë mes, me me loa që shumë aheret edhe. Jo, shumë aheret jo. Përgjithsi, jo më konë gjithmonë tepi i gjallë, po në atë aspekt, jo më konë gjithmonë pak ma e tërhekun edhe pak ma e marshme.